Humbja e Serbisë ndaj Shqipërisë duket se ka qenë plotësisht e papranueshme për Federatën Serbe. Nga ajo që raporton mediumi serb Telegraf, Serbia menjëherë ka shkarkuar përzihesin Dragan Stojković, i njohur si Piksi, pas ndeshjes kundër Shqipërisë në kualifikueset e Kupës së Botës në stadiumin Dubočica në Leskovac dhe humbi 0-1. Dragan Stojković nuk është më trajneri i ekipit kombëtar serb, thuhet ndër të tjera në raportin e tyre. Raporti shton se ka qenë kërkesë të gjithë tifozëve largimi i Stojković, madje kjo u dëgjua edhe në fund të ndeshjes, teksa ata bërtisnin emrin e tij dhe kërkonin dorëheqjen, ndërsa Federata Serbe u ka plotësuar menjëherë dëshirën. Stojković ishte trajneri i Serbisë që nga viti 2021, ndërsa tani më ju ka thënë lam të mirë tifozëve dhe i ka informuar të gjithë për vendimin e fundit. Përndryshe, Shqipëria po e shijon tej mase këtë fitore historike ndaj Serbisë dhe me një fitore ndaj Andorrës do të arrinte kualifikimin në play-offin e Kupës së Botës për herë të parë në historinë e saj. Sa kaq, mrekullia e Shqipërisë në Leskovac nuk u prit as pak mirë nga mediat serbe, të cilat tashmë nuk kanë vonuar për të drejtuar gishtin tek përgjegjësit e kësaj humbje. Kurir shkruan se Serbia përjeton një nga disfatat më të rënda në historinë e saj. Piksi është koha të ikësh. Shqipëria fitoi në Leskovac dhe eliminoi Serbinë nga Kupa e Botës, shton më tej Kurir. Edhe Mondo shkruan se Shqipëria e tronditi Serbinë dhe Piksi po largohet, u përsërit në Leskovac. Agonia vazhdon, Kupa e Botës vazhdon. Ndërkohë, B92 shkruan se Serbia u shem në Leskovac, një mesazh i qartë nga tribunat për Piksin që të largohet. Edhe RTS-ja serbe e quan një humbje të dhimbshme, atë të kombëtares vendase në Leskovac. Shqipëria më afër e eliminatorëve të Kupës së Botës, shkruhet aty. Kjo fitore i dhem shumë kundërshtarëve tanë, por tani Shqipëria numëron 11 pikë dhe është e dyta në tabel me gjasa reale që të kualifikohet në play-off edhe nëse humb ndaj Anglisë, e cila kryeson grupin. E teksa goli i Rejmanajt në fundin e pjesës së parë bëri ligjin në Leskovac, në minutën e 64 u vëret një tjetër sken që tregon për çarjen brenda kampit serb. Trajneri Dragan Stojković ndërmori një vendim të papritur, duke nxjerr nga fusha kapitenin Aleksandar Mitrović. Ky i fundit nuk e priti as pak mirë zëvendësimin, teksa reagoi me tone të ashpra ndaj timonierit të përfaqësuese serbe. E qartë se Stojković nuk do të ishte më i dëshiruar edhe largimi i tij u vulos pas ndeshjes.